për faktin se pjesa dërmbuse e këtyre shtëpive frekventojnë nga komunitetet, dhe këto komunitete pjesa dërmuese janë të varen nga skemat sociale, që do të thotë faktori material është njëri për shkaqe që ata i afektojnë për me dalë në situata rrugë. Mandati jonë është për me mbrojt këta fëmijë, për me bo tërheqen këta vendet të cilat ata frekventojnë, mund të jenë moshave të ndryshme, edhe si e përmendi para fullsi, ne mundohemi me dhanë procesin e këshillimit si një proces sistematik, duke ofruar këshillime dhe referime për më mujtë familjet, për marë shërbimet, çfarë ata kanë nevojë. Dhe në rrafshin lokal, ne kemi marrëveshje mirë kuptimi me organizatat si Tërdezomin, SS, Shatin e Fëmijëve dhe disa organizatat tjera, të cilat kanë komponente për më ofru shërbime sociale për këta fëmijë dhe familje. Realisht, menaxherët të rastit identifikojnë të nevoja dhe ne referojmë në organizatat si kurse organizata Tërdezomi që marrën fëmijë qëndrime ditore, shërbime psikosociale, shërbime nga punëtorët social dhe aktivitetet tjera që i përgjigjen interesa dhe nevoja të fëmijëve. Në Selvete, pëndalim pak tek aspekti psikologjik, tek fëmijët në situatë rruge, si mundet me ndiku krejt gjendja e tyre, stresi, trauma, në aspekt në tyre psikologjik? Për vetë faktin se ata gjenden në rrugë për shkaqe ekonomike dhe sociale në familjen e tëne, vetë kjo të regon se gjendje e tyne psikologjike nuk është e mirë. Mu më vjen keq që duhet me thonë, por qendrat për punë sociale nuk janë ende me staf psikolog. Shumica prej tyne mundet me më korrigju zotria, por sa që kom informata në ato qendra, ka mungesë të psikologëve. Në disa prej tyne, bile mu i me thonë që në Prishtinë janë disa prej tyne që nuk kanë staf psikolog në qendrat e tyne. Momentin që nuk e kanë stafin dhe ato familje nga të cilat dalin fëmit dhe kërkojnë lëmosh rrugës, ku me u drejtu ata për çështjen e tyne psikologjike, në qëfë se nuk e kanë mundësin në qendrë për punë sociale, sepse mungon një staf i tillë. Dhe kjo është emergjente, nuk është pse na dojmë ose zdojmë, ose kena mundësi ose s'kena mundësi. Kjo është emergjente, për shkak se të ata fëmijë po lajmërojnë smundje të ndryshme. Edin zotriu sigurisht që është në kontakt direkt me ta, se kanë smundje të ndryshme, është një prej tyne SST-ja e cila ka shenja lëkurës, diçka infekcione, hun, vesh, fyt, sy. Të gjitha këto janë infekcione që munden me u bartë dhe të tjerët. Faktikisht, neve po na jep me kuptu që jo vetëm ata që vdalin, për dhe familjet e tyne kanë nevoj emergjente për edhe mjekim, edhe për ngritjen sa do pak të nivelit të çështjes ekonomike, sociale në familjen e tyne.